ish kryetari i gjukatës e tiranës nuk do të rikthejet në detyre në më parshme si gjyqtar. Këto e vendosi sot këshilli kolegjali i gjukatës e kasacionit. Me shumit votash, vendimi i këshillit të lartë të drejtësisë është i quajtur i drejt, pra që argumentat e largimit të ti nga detyre e gjyqtarit ishin të bazuara në fakte. Vetëm pak ditë më parë, tre gjyqtarë të tjerë kishin kërkuar nga gjukata e kasacionit që të hidhë një poshtë vendimet e këllëdës, por edhe ata përfundimisht nuk do të veshin më pelerinën e zezë. Vetë Gjona i sot ka vazhduar punën e tij si avokat dhe nuk është treguar ai që i interesuar për vendimin e kasacionit që u shpall rreth mesditës.